Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë edicion lajmesh, ku ndër të tjera do të ndiqni. Sot është regjistruar viktima më e re në moshë e COVID-19 në vendin tonë. Një 21 vjeçare humbi jetën në spitalin infektiv. Ajo vuante nga sindromi metabolik, por bilanci sot rëndohet edhe me 3 viktima të tjera, ndërsa të infektuarit e rinj në 24 orë janë 85. Në ditën që Komisioni i Ligjeve miratoi në parim vetëm me votat e socialistëve, ndryshimet në kodin zgjedhor sipas marrëveshjes së 5 qershorit. Kryeministri Edi Rama i kërkoi presidentit dhe PD-s që të respektojnë parlamentin, po ashtu ai u përgjigj edhe zyrtarit të CDU-CSU-s që kundërshton ndryshimet kushtetuese. Presidenti Meta dhe kryetari i Partisë Demokratike Basha ndan të njëjtin qëndrim kundër ndryshimeve kushtetuese që ka iniciuar mazhoranca dhe kërkuan që në parlament të votohet pakti i 5 qershorit. Ndërkohë sot reagoi dhe ambasadori i BE-s Korrika, i cili tha se duhet të votohet marrëveshja e 5 qershorit dhe se ndryshimet kushtetuese janë jashtë rekomandimeve. Në Maqedoninë e Veriut po mbahen sot zgjedhjet e parakohshme parlamentare, të parat që kuvendi fqin ndryshoi emrin e ri. BDI ka dalë me idenë e kryeministrit të parë shqiptar në këto zgjedhje, ndërsa votimet po zhvillohen prej 3 ditësh për shkak të pandemisë. Sot është regjistruar viktima më e re në moshë e COVID-19 në vendin tonë. Një 21 vjeçare humbi jetën në spitalin infektiv. Ajo vuante nga sindromi metabolik, por bilanci sot rëndohet edhe me 3 viktima të tjera, ndërsa të infektuarit e rinj në 24 orë janë 85. Gjatë 24 orëve të fundit, COVID-19 vrau 4 persona, ndërsa janë zbuluar 85 raste të reja. Në spitalin infektiv po trajtojnë 88 pacient, prej të cilëve 12 janë në terapi intensive, ndërsa 4 në gjendje më të rëndë për jetën, të intubuar. Situata po rëndohet çdo ditë më shumë këtu në shërbimin infektiv në QSUT, ku po shënohen humbje jetësh në moshë të re. Mëngjesin e sotëm u shënua viktima më e re në Shqipëri që prej fillimit të epidemisë, duke çuar numrin e humbjeve të jetës në total në 101. Ndërroi jetë një vajzë e re 21 vjeçare, e cila vuante nga sindromi metabolik e ishte në terapi intensive e intubuar, ku shfaqi komplikacione e pësoi mpiksje të menjëhershme të gjakut si pasojë e Covidit. Gjendja e saj u rëndua në mënyrë të menjëhershme si pasojë e tromboembolisë fulminante dhe pavarësisht përpjekjeve maksimale të stafit mjekësor, e reja që vuante nga sindroma metabolik nuk arritu të mbijetojë. Ndërsa një ditë pas ditëlindjes së 49, gruaja nga Kruja u nda nga jeta duke lënë pas 7 fëmijë, të cilët prej 11 ditësh që ajo qëndronte intubuar në infektiv e prisnin jashtë spitalit karantinë. 2 viktimat nga Tirana ishin 56 dhe 67 vjeç, të cilët gjithashtu ishin të intubuar e nuk ja dolën pavarësisht kujdesit mjekësor. Vijon të ketë shtrime të reja në spitalin infektiv dhe situata paraqitet shumë serioze. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 361 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 85 raste pozitive. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon: 44 raste në Tiranë, nga 6 raste në Shkodër, Krujë, Vlorë, 5 në Tropoj, 3 në Elbasan, nga 2 raste në Durrës, Kurbin, Lezhë, Mirdit, Kolonjë, nga 1 rast në Has, Berat, Kamës, Pogradec, Ura Vajgurore. Në 24 orët e fundit janë shëruar 29 qytetarë, duke e çuar në 2091 numrin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë. Në një situatë përkeqësuar kur viktimat dhe rastet e reja nga koronavirusi po shtohen çdo ditë, por edhe kur shqiptarët nuk lëvizin dot jashtë në vendet që kërkojnë tamponin e 72 orëve të fundit, po kërkohet shtimi i testimeve dhe licencimi edhe i privatit, siç një ditë më parë ndodhi edhe në Kosovë. Ndjekim Rudina Muçën. Aktualisht në vendin ton janë 1560 persona të prekur me COVID-19, që nga fillimi i pandemisë deri më tani Ministria e Shëndetësisë ka kryer 33.750 testime, e ndërsa harta e të prekurve me koronavirus vjen duke u shtuar çdo ditë, paralelisht edhe kërkesa për tampona është e rritje. Momentalisht vetëm Instituti i Shëndetit Publik në Shqipëri ka të drejtë që të bëjë testet anti-Covid, edhe pse shumë klinika private kanë në infrastrukturën e duhur. Një gjë e tillë ata e kanë të ndaluar me ligj.
Por çfarë mendojnë qytetarët? A duhet që edhe klinikat private të kryejnë testet anti-Covid? Tamponat për koronavirus, a duhet të bëhen edhe në privat? Pse jo, bëhen. Ju keni njerëz jashtë shtetit? Po, fund të muajit do tentojnë të vinë, por nuk e dim tash si do shkojë kjo punë. Përse ne duhet i bëjmë tamponat edhe në privat? Por nëse shteti nuk e përballon, pse jo? Pse jo? Sa më shumë testime të bën, aq më mirë është. Tamponat e koronavirusit, a duhet të bëhen edhe në privat? Po, duhen bërë. Nuk të afërm që duan të shkojnë jashtë shtetit, po nuk po shkojnë dot për shkak se nuk kanë ku bëjnë tampon. Po kam të afërm, po nuk ka shkuar akoma, duhet të bëjnë tamponi që të shkojnë. Privat, unë s'kam televizin për privat, ai që ka televizin duhet ta bëj. Unë e kam bën shtet për burrin që e kam të smur. Për 2 ditë. Po qytetarë që duan të shkojnë jashtë shtetit, e dini rregullin që më parë duhet të bëj tamponin? Te din gjithë, atë di dhe unë qase me hik në Kosovë do të bëj tamponin një herë. Po ku do ta bësh ta? Privat, a du me hik për qetë. Qose ke televizin për qetë, që ka bëjmë privat, hallin më zënë shtet. Duhet të bëj. Përse? Sepse për të avancuar sa më shumë, të bëhen sa më shumë tampone. Pa tjetër që duhet ndodhë, se Kosova çfarë ka mendej. Ne duhet të jemi një shtet shumë i përparuar. Po duhet më mirë është me bë, sa më shumë me bë, aq më mirë është, se zbulohet në kohë, edhe mirën masat në kohë. Ndërkohë, Bashkimi Evropian po merr një sër masash në përgatitje të një vale të dytë të koronavirusit. Në krye të tyre është rritja e testimeve dhe gjurmimi i rasteve pozitiv me COVID-19. Komisioni Evropian ka njoftuar një seri masash që duhen ndërmarrë për të përgatitur për një valë të dytë të mundshme të koronavirusit. Në krye të këtyre masave të njoftuara nga ekzekutivi i bllokut evropian qëndron rritja e testimeve, gjurmimi i kontakteve si dhe përmirësimi mbikëqyrjes dhe qasjes në shërbimet shëndetësore. Komisioni gjithashtu i ka dhënë dritën jeshile ndër veprimit aplikacioneve për gjurmimin e sëmundjes dhe përtej kufive kombëtar. Në deklaratën e tij theksohet nevoja për të përballur në një mënyrë sa më të efektshme me vatrat e reja, për të mbështetur grupet më të cënueshme të popullsisë, siç janë të moshuarit, por sidomos edhe personat me sëmundje shoqëruese, si dhe për të reduktuar barrën e gripit sezonal përmes vaksinimit në mënyrë që të mos mbingarkohen sistemet shëndetësore dhe kështu të vendosura përpara një sprove të rëndë. Tani di më shumë për virusin, por detyra jonë është të mbetemi vigjilent dhe parandalues. Masat e paraqitura synojnë përgatitjen për shpërtimet më teshme të mundshme të COVID-19-s, duke nxjerrë mësime nga muajt e kaluar, po e bëjmë planifikimin përpara me qëllim që të shtohet gatishmëria në të gjitha frontet, deklaroi Brukseli. Një vaksin që po testohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka dhënë rezultat në disa persona, duke u krijuar atyre antitrupat e COVID-19. Tashmë vaksina do të hyjë në fazën e fundit, atë të testimit klinik. Firma bioteknike amerikane Moderna deklaroi se vaksina e saj eksperimentale kundër COVID-19 rezulton e padëmshme dhe ka nxitur përgjigjen e imunitetit të 45 vullnetarëve të shëndetshëm që morën pjesë në një studim të fazës së parë të saj. Qeveria e Shteteve të Bashkuara e mbështet vaksinën e Moderna, se cila së shpejti do të hyjë në fazën e fundit të testimit klinik. Moderna synon të regjistrojë rreth 30.000 vet për këtë fazë të tretë që nis në 27 Korrik. 10 vaksina kundër COVID-19 janë në faza të ndryshme testime në mbar botën. Anthony Fauci, drejtori i Institutit Kombëtar të SBA-s për alergjitë dhe sëmundjet infektive, shprehu optimizmin se të paktën një vaksinë do të mund të zhvillohet deri në fund të këtij viti apo në fillim të 2021-shit. Koronavirusi ka prekur mbi 13.3 milion njerëz në të gjithë globin, ndërsa 578.000 persona e kanë humbur luftën me sëmundjen që u përhap nga Kina. Vendet më të prekura në botë janë Shtetet e Bashkuara dhe Brazili, të cilat regjistrojnë dhe numrin më të madh të infektuarve dhe të vdekjeve, ndërsa në Europë më shumë nga koronavirusi u prek Mbretëria e Bashkuar. Në ditën që Komisioni i Ligjeve miratoi në parim vetëm me votat e socialistëve ndryshimet në kodin zgjedhor, sipas marrëveshjes së 5 qershorit, kryeministri Edi Rama i kërkoi presidentit dhe PD-s që të respektojnë parlamentin. Po ashtu, ai u përgjigj edhe zyrtarit të CDU-CSU-s që kundërshton ndryshimet kushtetuese. Por le të lidhemi në këtë momente me gazetarin ton Muhamet Veliu. Muhamet, përshëndetje. Atëherë cilat janë zhvillimet më të fundit? Monika, dhe unë të përshëndes, ka qenë një konferencë e gjatë shtypje e kryeministrit Edi Rama që ka zgjatur 90
minuta. E gjithë konferenca është përqendruar në dy drejtime. E parë, të argumentuar nga kryeministri pse janë të nevojshme ndryshimet kushtetuese, dhe e dyta, dhënia përgjigje shqetësimeve që vijnë si nga presidenca ashtu dhe nga Partia Demokratike. Kryeministri Edi Rama, për sa i përket pikërisht këtyre shqetësimeve, tha se reagimet e opozitës jashtë parlamentit dhe opozitës presidenciale, siç e quajti ai presidencën, janë në shumë aspekte janë të papranueshme dhe ato bien ndesh me interesin kombëtar. Kuvendi i Shqipërisë, tha kryeministri, është sovran dhe nuk mund të anashkalohet nga institucioni i presidencës, po ashtu edhe nga Partia Demokratike. Kryeministri Edi Rama ishte i ashpër kur tha se askush nuk mund ta marrë peng Partinë Socialiste. Ndërkohë, në këtë konferencë për shtyp, unë e pyeta kryeministrin në lidhje me deklaratën e nënkryetarit të CSU Johan Vadepul, i cili deklaroi se ndryshimet kushtetuese nëse do të miratohen nga parlamenti do të ishin shkelje serioze e marrëveshjes së 5 qershorit. Kryeministri Edi Rama e ka vlerësuar maksimalisht rolin e zotit Vadepul, po në lidhje me këtë deklaratë tha se ishte zhgënjyese dhe jo korrekte politikisht, po ashtu kryeministri theksoi se deklarimi nënçmon parlamentin dhe marrëveshjen. Në këtë konferencë për shtyp, kryeministri Edi Rama edhe një herë tjetër ka theksuar se në parlament do të miratohet pa i ndryshuar asnjë gërm marrëveshjes së dakordsuar me opozitën jashtë parlamentare në 5 qershor. Ju ftoj të ndjekim një pjesë nga ajo çfarë deklaroi kryeministri Edi Rama në konferencën për shtyp. Reagimi i opozitës jashtë parlamentare dhe i opozitës presidenciale ndaj kësaj nisme kushtetuese të Kuvendit të Shqipërisë është i papranueshëm. Por kjo nuk e ndryshon faktin që parlamenti i vendit, Kuvendi i Shqipërisë, është sovran. Dhe në aspektin etik nuk është e denjë që Kuvendi i Shqipërisë të sulmohet, të anatemohet, të përbuzet. Jam absolutisht i gatshëm të dëgjoj ku nuk përputhet me standardet, por nuk është standard pëlqimi ose mos pëlqimi i Lulzim Bashës dhe i Partisë Demokratike apo i partive të tjera që braktisën parlamentin, lidhur me çfarë bën parlamenti. Ky nuk hyn në standardet. Është që Gjermania është një pikë referimi e mbar botës, po natyrisht edhe e jona. Për gjithçka jo mishëron si një shtet shembullor për funksionimin e demokracisë dhe të rendit ligjor, po edhe si një lokomotive pazëvendësueshme që tërheq jo thjesht me fuqinë e saj si shtet, por me shembullin e saj Europën. Deklarimi i dieshëm i zotit Vadeful ishte zhgënjys në planin etik, i nxituar në planin institucional dhe i çbalancuar në planin politik. Ndërkohë, më herët Komisioni i Ligjeve Muhamet vetëm me votat e socialistëve e miratoi në parim kodin e ri zgjedhor sipas marrëveshjes së 5 qershorit. Pse kundërshtoi opozita parlamentare? Kjo marrëveshje është miratuar në parim vetëm me 10 votat e shumicës qeverisëse, ndërkohë gjatë diskutimeve në këtë komision opozita brenda parlamentit ka shprehur dy shqetësime. E para, nuk e njohin marrëveshjen e 5 qershorit dhe arsyeja e dytë, opozita brenda parlamentit kërkon depolitizimin total të gjithë trupës të administratës zgjedhore. E si pasoj, ata kanë votuar kundër. Muhamet, sot ka reaguar edhe ambasadori i BE-s, një nga aktorët kyç ndërkombëtar që negociuan marrëveshjen e 5 qershorit me Spalve, apo jo? Ambasadori Soreka nga Vlora ka kërkuar moshumbjen kohë në miratimin e marrëveshjes së 5 qershorit, nga ana tjetër, përsa i përket ndryshimeve kushtetuese,
ai ka kërkuar bërjen kujdes dhe ka përsëritur atë çfarë ka thënë OSBE-ja që duhen diskutime intensive. Për më shumë, ndjekim atë çfarë deklaroi ambasadori Luigi Soreka. The EU has welcomed the political agreement reached on the 5th of June. Bashkimi Evropian e mirëpriti marrëveshjen politike të 5 qershorit ishte një arritje dhe një proces gjithëpërfshirës. Tani është thelbësore që kjo marrëveshje të miratohet me shpejtësi. Ky është prioriteti i parë sepse marrëveshja parashikon nisma si ngritja e KQZ-s dhe lançimi i projektit të identifikimit elektronik, që duhen bërë me shpejtësi ndaj e ftojmë Parlamentin ta miratojë shpejt. Reforma është kushti kyç për të filluar bisedimet e antarësimit. Ishte në konkluzionet e Këshillit të Marsit dhe pa këtë kusht Shqipëria nuk mund të nisë konferencën e parë ndërqeveritare. Ndaj kjo është e rëndësishme. Kemi mbajtur shënim disa propozime shtesë të ashtu quajtura ndryshime kushtetuese të reformës zgjedhore, të cilat dalin jashtë synimeve të rekomandimeve të OSBE-s dirit që ishin kërkuar nga Këshilli i Bashkimit Evropian. Gjithashtu sipas udhëzimeve të OSBE-s dhe Komisionit të Venecias, to ndryshime të sistemit elektoral ka nevojë për konsultime të duhura. Ndërsa e pranojmë rolin e Parlamentit në miratimin e elementeve shtesë të reformës elektorale sa i takon sistemit, ne inkurajojmë të gjitha palët e përfshira që të vazhdojnë diskutimet dhe dialogun, e kjo në të njëjtën mënyrë bashkëpunuese dhe me mekanizëm gjithëpërfshirës, si në arritjen e marrëveshjes së 5 qershorit. Gjithëpërfshirja është kyç në çështje elektorale. Presidenti Ilir Meta dhe kryetari i Partisë Demokratike Basha ndanë të njëjtin qëndrim kundër ndryshimeve kushtetuese që ka iniciuar mazhoranca dhe kërkuan që në parlament të votohet pakti i 5 qershorit. Kreu i shtetit kërkoi vetë përmbajtje të opozitës dhe reflektim nga mazhoranca, ndërsa Basha tha se Rama shkeli marrëveshjen. Ndjekim Elda Mengën. Në betejën për ndryshimet kushtetuese u përfshi edhe Ilir Meta presidenti, i cili u rreshtua publikisht në krah të opozitës jashtëparlamentare. Kryetari i shtetit thirri në zyrë Lulzim Bashën për t'i kërkuar të mos bie prej provokimeve të socialistëve. Si rrallëherë dyert nuk u mbyllën dhe biseda kishte dëshmitar jo vetëm numrin 2 të Partisë Demokratike, por edhe mediat. Të rëni qëtësin edhe në këto momente, ka përpjekje për të cënuar kushtetutën e vëndit. Lulzim Basha foli vetëm për shkelje të marrëveshjes nga ana e kundërshtarit politik, por pa dhënë detaje të formës së reagimit opozitar. Nëse ka ndryshime ndodhin, do të bëjmë vendin dytë pas Rusisë, ku kushtetuta ndryshohet në kohë pandemie, jo për interesat e qytetarëve, por për interesat e kushtetarëve. Do të bëjmë gjithçka që faturën, e cila do të jetë shumë e rëndë, mos ta paguajnë Shqipëria dhe shqiptarët. Kryetari i shtetit kërkoi vetëpërmbajtje nga opozita dhe reflektim nga mazhoranca. Ndërkohë që gjithë eksperiencat që ne kam përgjegjësuar sa rëndësishme për mos dëgjojmë me kushtetutën. Ka kaluar më shumë se një dekadë kur Edi Rama dhe Sali Berisha ndryshuan kushtetutën për zgjedhjet. Aso kohë Ilir Meta, kryetari i LSI-s, u fut në grevurie, ndërsa sot si president, Ilir Meta u përpoq ta binde Edi Ramën me fjalë, duke i rikujtuar kreut të socialistëve pendesën e tij publike si kryetar opozite për ndryshimet kushtetuese. Askush të mos pres se Partia Socialiste do ndërhyjë në kushtetutë me nxitimin që ndërhyri 4 vjet më parë. Në Maqedoninë e Veriut po mbahen sot zgjedhjet e parakohshme parlamentare, të parat që kur vendi fqinj ndryshoi emrin e ri. BDI ka dalë me idenë e kryeministrit të parë shqiptar në këto zgjedhje, ndërsa votimet po zhvillohen prej 3 ditësh për shkak të pandemisë. Ne do të lidhemi tani me kolegen e Alsat më në Shkup, Fatlume Dervishi. Fatlume, përshëndetje, si kanë shkuar votimet deri tani? Si është pjesëmarrja dhe apo respektohen masat anti-Covid? Përshëndetje, votimi ka filluar që në ora 7 e mëngjesit dhe këtë herë për dallim nga proceset e kaluara zgjedhore do të zgjasë deri në ora 21, gjithsesi qytetarët do të kenë 2 orë më shumë se sa në proceset e kaluara zgjedhore për të votuar, kjo si arsye për të zgjatur afatin e votimit brenda ditës që të mos ketë grumbullime në përvend votime. Kjo është dita e 3 e votimit, ditën e hënë votuan personat në izolim dhe personat e infektuar me virus korona, dje votuan personat e sëmur dhe personat e pafuqishëm dhe të burgosurit të cilët zakonisht votojnë një ditë përpara zgjedhjeve dhe sot kanë të drejtë votimi mbi 1.814.000 qytetar. Fatlume, cilën parti favorizojnë sondazhe dhe a do të ketë exit poll pas mbylljes së orarit të votimit?
Zakonisht në Maqedoni me njëherë pas përfundimit të orarit të votimit publikohet exit polli dhe aty jepen rezultatet në kohë reale nga numrimi dhe deri në mesnatë ose 1-2 orë pas mesnatë do të kemi rezultatet e para, ndërkohë që nesër do të kemi edhe rezultatet finale besoj të vullosura. Unë nuk do të hyja shumë në detaje për sondazhet, megjithatë deri tani disa sondazhe të cilet janë bërë kanë treguar një afërsi mes dy partive më të mëdha maqedonase dhe dy partive shqiptare BDI dhe Alianca për Shqiptarët, që supozoj se gjatë ditës së sotme gara mes këtyre partive do të jetë shumë e madhe dhe dallimi do të jetë shumë i vogël. Fatlume Dervishit, falenderoj për këto informacione të fundit lidhur me zgjedhjet e parakohshme parlamentare në Maqedoninë e Veriut. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ndodhet ende në Hag, ku për të tretën ditë me radhë po merret në pyetje nga Prokuroria Speciale që po heton mbi dyshimet për krime lufte. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi do të intervistohet sot për të tretën ditë radhazi në zyrën e prokurorisë specializuar në Hag, pas pyetjeve të SHN-s në ditën e parë, të cilës zgjatën 6 orë. Kreu i shtetit kosovar deklaroi se ishte diskutuar për çështje sqaruese teknike dhe për interesimin e prokurorëve për ushtrinë çlirimtare të Kosovës, por të martën ai shmangu komentet për mediat. Zyra e prokurorit të specializuar njoftoi muajin e kaluar se në 24 prill kishte paraqitur një akt akuz për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit kundër Thaçit, kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli dhe disa të tjerëve, emrat e të cilëve nuk janë bërë publike. Akt akuza tashmë ndodhet në duart e gjykasit të procedurës paraprake, i cili ka maksimumin 6 muaj kohë nga muaji prill për ta konfirmuar ose për ta hedhur poshtë atë. Me konfirmimin e cilit do prej akuzave të rreshtuar aty, i dyshuari bëhet i akuzuar dhe gjykatësi i procedurës paraprake mund të lëshojë një fletarrest apo një urdhër paraqitje. Thaçi e ka bërë të qartë më herët se nëse akt padia ndaj tij konfirmohet, ai do të japë dorëheqjen nga posti i presidentit. Ndalohen fluturimet me Vjenën nga data 16 korrik deri në datën 31 korrik 2020. Kompania ajrore austriake Austrian Airlines ka zgjeruar listën e aeroporteve ku ndalohen fluturimet e saj, duke e përfshirë edhe Tiranën nga e njëjtja 16 korrik. Urdhri i ndalimit konfirmuar nga Ministria Austriake e Punëve Sociale është i vlefshëm deri në datën 31 korrik 2020. Ndaj Austrian Airlines është detyruar të anullojë të gjitha fluturimet ndërmjet Vjenës dhe Tiranës gjatë periudhës 16 deri në 31 korrik 2020. Pasagerët fluturimet e të cilëve janë anulluar dhe të cilët nuk duan të përdorin mundësitë e rishikimit të datave mund të aplikojnë për një rimbursim duke e përdorur formularin në internet, në faqen e internetit të Austrian Airlines. Pasagerët që dëshirojnë të kryejnë fluturimin e tyre në një datë të mëvonshme, mund të realizojnë udhëtimin e tyre të ndryshuar deri në fund të vitit 2021. Pasagerët që kanë tranzitin në Vjenë do të vazhdojnë me linjë tjetër nga destinacion tjetër, përfundon njoftimi i TIAS. Dita e fundit e aplikimeve për dëmet nga tërmeti ka shkaktuar radhë të mëdha në qendër të qytetit të Durrësit ku bëhen aplikimet. Qytetarët qëndrojnë në radhë pa respektuar distancat fizike dhe pse u është shpërndar një numër aplikimi për të disiplinuar situatën që paraqitet e ngarkuar. E mërkura është dita e fundit e aplikimit të riapur për dëmet nga tërmeti. Ndaj radhët pranë zyrës së rindërtimit janë shtuar ndjeshëm. Me dokumente në duar, qytetarët presin radhën për aplikim, ndërsa policia bashkiake përmes thirrjeve është përpjekur të shmangë dyndjen dhe të shpërndajë qytetarët. Edhe natën e kaluar është punuar deri vonë, ndërsa pavarësisht fluksit deri më tani nuk është shtyra fati aplikimeve apo shmangja e grumbullimit të njerëzve përmes hapjes së sporteleve të tjera pranë rajoneve apo njësive administrative ku aplikuesit kanë banesat për të cilat aplikojnë. Gjirokastra mbush sot 15 vjet nga përfshirja në listën e trashëgimive kulturore botërore, që mbrohen në të gjithë botën me të njëjtin status të veçantë. Në qytetin e Gurt po organizohen sot ceremoni për këtë përvjetor. Ndjekim Kristina Fidin. Gjirokastra është duke celebruar 15 vjetorin e hyrjes së saj në UNESCO me një seri aktivitetesh, të cilat për hir të së vërtetës ju është dashur të respektojnë edhe rregullat për COVID-19.
do të vazhdoj dhe sot, do të kemi muzikë në shesh, ambient festiv. Paralelisht kemi dhe koncertin në Kalar që do të zhvillohet në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, një program artistik i ndërthurur klasik dhe polifonik. Megjithatë, ajo që ka tërhequr vëmendjen e vizitorëve është ky panajër artizanati dhe kulinarie, i cili vjen me oferta të reja këtë vit. Është si të thuash një vitrinë e re e produkteve të turizmit, jo vetëm për këtë vit, por parashikon edhe trendin për vitin e ardhshëm. Këtë vit e kemi ndryshuar produktin, duke i futur kësaja kryesaraqit edhe produkti shumë ngjyrësh, shumë ngjyrësh, po, është me perime dhe brenda ka vezën, ka gjalpin, ka dhe thinjën. Çfarë është? Thinja është hiri i drurit. Unë e kam mbledhur, e kam sitisur, e kam zirë dhe kam ujin në sipërfaqe e kam hequr. Dhe kafa e gurit është shumë e shijshme. Se shtypet kafja e ngrohtë lëshon gjithë ndirën. Edhe ajo e bën kajmakun e kafes të mrekullueshëm. Qëndrimi në shtëpi dhe bashkë na ka bërë të jemi më kreativ. Tani kam filluar shitjen nëpërmjet internetit. Kjo është një gjë e re për mua, ka funksionuar, personat kanë bërë porosit, u kanë vajtur. Turizmi gjithnjë dhe më shumë është duke ndërgjegjësuar banorët, investitorët, por edhe autoritetet lokale për ta mbrojtur trashëgimin. Personalisht kam gjykuar që kur shmar statusi që në fakt hyrja në UNESCO është si çmimi që të jepet pa filluar garën. Domethënë gara do të fillonte pa diskutim pasi Gjirokasta e mori këtë status. Dhe kjo vjetre në këto 15 vjet, vjetre në investime veçanërisht në hoteleri, në investime publike. Në plazhin e Porto Novës në Zvërnes mbizotëron një bukurie egër natyrore, e cila jo vetëm tërheq, por shpesh vë edhe në rrezik pushuesi. Plazhi i Porto Novës, i cili ndodhet në Zvërnes të Vlorës, një plazh disi i izoluar si rrjedhoi e pozicionit gjeografik, është kthyer në një destinacion të preferuar për turistët vendas dhe më së shumti për ata të huaj. Ky plazh i pozicionuar afër lagunës së Nartës tërheq jo pak turist, pavarësisht vështirësisë rrugore dhe sidomos rrezikut që ai mbart, pasi çdo vite ka pasur në çdo sezon persona të mbytur. Edhe pse tabelat e informimit janë me hyrje, ka nga ata pushues që nuk i shikojnë ose neglizhojnë informacionin përkatës. Madje edhe eksperiencat e viteve të mëparshme nuk i ndalojnë këta plazhistë të vinë çdo vit. Mes tyre ne gjejmë plazhistë të rregullt të këtij plazhi prej vitesh, madje edhe kamping me familjar dhe fëmijë të vegjël. Unë jam nga Fieri, vi shpesh herë këthe, te plazh me familje. Më pëlqen se është ujë pastër. Mirë po, vjetu një shoku im nga Fieri, rrezikoi çupën e vogël, kaq, desho mbet vet. Si bashkia, si qeveria, për shembull duhet të ndërmarrin masa, për shembull të vënë tabela sa më shumë, të thonë njerëzve distanca që do futesh në det duhet të jetë kaq metro, duhet vendosi njerëz tu sepse nuk ka që të kujdesen si për fëmijët edhe për familjarët. Vi nga Gjermania. Prej 2 javësh ndodhem në Shqipëri. Ndodhem sot këtu pasi është qetë dhe bukur. I lexova tabelat informuese dhe u kërkova fëmijëve të mos lanë në thellësi, madje i shoqëroj në breg teksa lahen. Në këto ujëra jo të sigurta dhe me rrymë, plazhistët përpiqen të jenë të kujdesshëm të mos rrezikojnë, por të shijojnë sa më shumë të munden qetësinë dhe privatësinë që ky plazh ofron. Në Lombardi, një prej rajoneve vatër të Covidit, në Itali janë hequr maskat në mjediset e jashtme, atje ku ka mundësi të mbahet distanca. Në Lombardi është hequr detyrimi mbajtjes së maskës në ambiente të hapura me kushtin që të ruhet distanca e sigurisë për të paktën 1 metër. Detyrimi për ta mbajtur atë në ambiente të mbyllura përfshir mjetet e transportit mbetet në fuqi. Urdhri i guvernatorit Attilio Fontana i vlefshëm deri në 31 korrik thekson megjithatë se maska duhet mbajtur gjithmonë me vete për çdo përdorim të mundshëm të saj. Detyrimi vendosjes së saj jashtë do të qëndrojë për rastet kur nuk është e mundur të garantohet distancimi fizik mes subjekteve që nuk janë antar të njëjtit grup familjar ose bashkëtues. Në drejtim të organizimit të punës, matja e temperaturës mbetet e detyrueshme për punëdhënësit dhe punojësit, si dhe për klientët e restoranteve. Nëse kjo temperaturë është më e lartë se 37.5 gradë, hyrja në zyrë nuk do të lejohet dhe pala e interesuar do të informohet mbi nevojën për të kontaktuar mjekun. BBC sjell një reportazh se si është në kolaps një sistem shëndetësor për shkak të Covid-19. Pamjet vijnë nga spitalet e Afrikës së Jugut. Një investigim ekskluziv disa javori BBC-s në spitalet e ndotura në Afrikën e Jugut ka ekspozuar një dështim të jashtëzakonshëm të sistemit shëndetësor në vend. Pamjet e siguruara tregojnë
mjek të dërmuar e infermier që nuk e përballojnë dot më fluksin e të sëmurëve nga COVID-19. Shërbimi shëndetësor në vend është pothuajse në prag kolapsi, thot giganti mediatik. Një pjesë e stafit është e sëmurë dhe kjo ka detyruar infermierët të shërbejnë vetë edhe si sanitar. Mbërri në raporte alarmuese për të porsalindur që vdesin në maternitetet e mbipopulluara të vendit e ku ka mungesë stafi. Një mjek e përshkroi situatën si një dështim epik, një sistemi thellësisht të korruptuar, ndërsa një tjetër foli për një shtërrim institucional, një ndjesë kronike shfrytëzimi, për praktikisht një falimentim të Departamentit të Shëndetësisë dhe një sistem të gjunjëzuar pas një strategji menaxhimi. Investigimi i BBC-s vjen në kohën kur Afrika e Jugut, që arriti ta frenonte virusin prej muajsh me një karantinë të parakohshme, të ashpër dhe ekonomikisht shkatëruese, tani po sheh një rritje friksuese të infektimeve, çka detyroi presidentin të paralajmëronte se mbi vendin po përplaset stuhia. Kriza e shëndetit e cila është më akute në qytetin Port Elizabeth ka ngritur pyetje serioze mbi mënyrën se si i përdoren apo më saktë i shpërdoruan zyrtarët vendas muajt e izolimit, gjatë të cilave u pa se nuk u ndërtua ndonjë strategji. Gjysma e familjeve britanike shmangin pazaret pasi e kanë bezdi që duhet të mbajnë maskë. Gjysma e familjeve në Britani po i shmangin blerjet vetëm nga ideja që duhet të mbajnë maska, thot The Sun duke cituar një studim të publikuar së fundmi. Sondazhi i realizuar mbi gati 1300 prindër zbuloi se 53% e tyre ishin më pak të prirur për të dalë për pazar nëse duhet të mbajnë maskë. Anketimi vjen një ditë pasi qeveria britanike e bëri të detyrueshme vendosjen e maskave në dyqane nga 24 korriku. Një pjesë megjithatë rrëfyen gjithashtu se i largohen dyqaneve nga frika e koronavirusit, ndërsa disa të tjerë përmendin edhe nevojën për të kursyer paranë në këtë kohë të vështira. Kryeministri Boris Johnson i ka kërkuar britanikëve të shpenzojnë sa më shumë në përpjekje për të mbështetur rimëkëmbjen ekonomike pas pandemisë. Edhe në Francë, së shpejti autoritetet do të kërkojnë që qytetarët të mbajnë maskë në fytyrë në ambiente të mbyllura publike. Vendimi, sipas presidentit Emmanuel Macron, pritet të hyjë në fuqi nga data 1 gusht. Administrata e Trump është tërhequr nga vendimi për të mos u dhënë viza studentëve të huaj nëse mësimi zhvillohet online. Administrata e presidentit amerikan Donald Trump u tërhoq nga vendimi i saj për të mos i dhënë viza studentëve të huaj. Universitetet e Harvardit dhe MIT, me mbështetjen e një numër institucionesh të tjera, kishin ndërmarrë veprime ligjore kundër kësaj mase. Administrata ka pranuar të shfuqizojë vendimin si dhe çdo zbatim të tij, tha gjykatësia federale Ellison Burroughs gjatë një seance të shkurtër gjyqësore. Në shtat Korrik, Shtetet e Bashkuara njoftuan se nuk do t'japin viza për studentët ndërkombëtar nëse mësimi i tyre në vjezh zhvendoset online për shkak të koronavirusit. Por Këshilli Amerikan i Arsimit, i cili përfaqëson udhëheqësit e rreth 1700 institucioneve të arsimit të lartë, e kishte cilësuar udhëzimin si të tmerrshëm. Për universitetet amerikane një gjë e tillë nënkuptonte një rënje të madhe të numrit të regjistrimeve nga studentët e huaj, si dhe të ardhurave. Studentët ndërkombëtar përbëjnë 5% të regjistrimeve në arsimin e lartë në SBA, sipas një studimi të Institutit Brookings, dhe të ardhurat nga shkollimi dhe tarifat e tyre arrin në $2.5 miliard.